Mirë mëngjesi, kush është? Mirë mëngjesi, Vllazim nga Deshani. Vllazim, si je? Mirë, faleminderit zonë Kimet, ju jeni? Mirë jemi edhe ne, Vllazim, mirë. Gjatë. Vllazim, a mjafton diken ta ngushëllojmë përmes telefonit, a duhet patjetër shkojmë fizikisht? Vllazim, zonë Kimet, që to dy fshate se pa para ndonjë majnë man, ku moshën pamet ka 2-3 javë, 1 muaj, ka pas një qasi se vishin për shumë për lagve, i ma ke kushia, po shë amol, se o dashke me nej 2-3 ditë, o konë, se që shë shkojshë, që ashtu të vishin. E onë në to dy fshate, këtu ku banoj une, edhe ku nuk ni, edhe mis me pas diçka i lake, jo se kushi, vetëm si unë të ty në dy fshate, bas feje, unë që shë di, është mirë po më shku adin të vërrezat, ku të shkon adin një pasoni ose një pasoni në botë tjetër. Është mirë adin për më shku, ku shka mundësi. Ti po thu për vlazim, ti po thu për varosje, po për ngushtime një po flasim, të më thënë për me i shku në shpe me ngushtlu. Zonë Kimetën, që shukon për po nuk është muhe, nuk është muhe, për po një në shkuhe. Mirë, tani... Po ashtu nuk është muhe, shumisa i kujnë adin edhe mes telefonit. Mirë, Vllazim, sa ditë po zgjatin në Israels? Unë e ma si obligim, po shumë nëse më tjerë dikosh e ndasim, aty është me qef. Po nëse nisi ka kështu diçka, unë aty e ma si loj obligim, kom që më shkue. Vllazim, sa ditë po zgjatin të pamet në Israels? Vëllaj, tu po thonjë 3 ditë, po i bjen 1 ditë e gjyës, pi 8 vetë e 12. Adi 3 ditë, ka i gjithë dite, po thujnë 3 ditë pame, po kjo i bjen 1 ditë e gjithë, zonë e kimete. Prej 8 më njës dhe rinë 12 ditës, të me thonë 3 ditë. Po, ditën e parë, po shamë ditën e vërrimit, kujet, aje ceremonia, që janë shokët, shkojnë adin, ja këthen ajnë i darkë, edhe këto po kushtojnë, po kushtojnë, ma i zonë e kimete, se unë e di, një bashkëtarë tam, kjo lutë, një vitë me smedek, nëna të isë të bënë parë, se ka Bukë shumë po kështojnë vëlla dhe këto, po da, lese po shkonë dikosh bot tjetër, po edhe shumë problem për ka, po me mujtë ato shpenzimet me i mlu, si tashë nuk t'ja kënë digju, edhe hoxha ku të elanë gjenazën dhe të rejo kanë bo ma shumë. Jo, nuk kam digju për atë, gjithë shka ka lëviz, po, qpimet. Në këtë venin ku jetoj une, kjo kanë dole, dhe... Bile ku a pyta njonin, thashe pse kështu, tha, ku më ka thonë kriza nuk ka hinë, matë më kanë lona. Edhe qysh, kush ka hip? Ku ka thonë, e ku më pyta njonin, ka thonë pse adin dhe të jo ma shumë, tha po lufta nuk ka hinë edhe lamje gjenazë zë hi pa di shmimi. Qmimet, po, ajo, dhe më thonë, qmimet janë rritë në gjitha fushat, dhe pas taj edhe a i shërbim është rritë se a i hoxha e ka paga to në një farfurme edhe... Dhe më thënë, du të me jetu. Pra ndaj, po me ndoj unë, edhe pse nuk e kam dëgjua ashtërit ajo, po gjithë shka ashtërit tu, logarit që tani me që janë rritë qmimet, edhe paka du të rritur për me mujtë me i blej ato gjana. Po, Vllazim, po pak duhet edhe dosane shtetë me janë bolua, edhe në rëzëllarve, jo, po dek, po shamë lë ki pas 50 lamin në gjenazës, pe bërë gjallet, edhe shteti pak në kitë lami duhet minimu që është një mojnë shtetev tira. Vllazim, thuaj mu për këtë që po dhe më thënë që e ngrite, a me ndonë që është më mirë të kthehen ngushëllimet vetëm për mes telefonit, sepse u përmenën edhe dhe më thënë hargjimet e mëdha edhe gjendje ekonomike? Valoj më të në kimete, tash e kanë buat i shumit, sa i bojnë mes telefonit, po edhe masë si të kujë ceremonia që ato 2-3 dit të ajzët një, po shamë nuk jënë, po që shënë konë përponë ka ajzët 30 rëp, jënë 4-5 antarë, të qatë ditë si t'ja hubë që atina, po shamë një otë që t'ja hubë dikujna, a i më obligime, jo familja, jo puna, është buko shkresa, po? Zotë i rullë këtë popullë, shpja që i magatë, zonë e kimete, nuk e disë e shumë doba në këtë lami, vishë unë e fulla shka dita. Falim derit që nga morën telefonë dhe dha mendimin të e vlazim, gjithat mirat, shnet.